Ilir Meta krijon nevojë për mbrojtje politike mediatike dhe personi është person mediatik politik. Ky është politik? Mediatik politik. Mediatik ere ta thash, të qyke syzet ai ngel në klasë. Politik nuk e di çfarë përfaqëson. Që nga zgjedhja e avokatit dihet skema se si ai do të luftojë në mbrojtje të Ilir Metës. Është kjo vjedhja e këtij autoritarit dhe diktatorit. Kjo skemë do të vazhdojë dhe për të mbuluar atë. Sa për po, që ta justifikojmë shkretën se ka harxhu dhe lekë me të blerë syze të reja. Reagimi i tij ka qenë përpara deklaratës së ambasadës amerikane sot. Për që le ta justifikojmë. Gjithsesi, ka një gjë. Më mbrapa ka folur ambasada amerikane. Po shikoni, sot çështja është hapur për të dy. Pra është komunikuar të dyve. Burrë dhe grua. Burrë dhe grua. Pra një farë mënyre e ka rrëzuar temi nga ana figurative, por jo vetëm, edhe divorcin e tyre ligjor. Nuk i futëm, është çështje private ajo, por jo, fakti flas për anën ligjore, flas për anën private. Është çështje publike, në. Çështje publike, në fakt se ato e kanë bërë publike divorcin e tyre. Nga 203 milion euro të gjithë merreshin fiks 203 milion, sa ato me gjithë kur maturohesh, do më thonë interesi, bëj sa principali për 6 muaj, bëshin 460 milion, gjysmat e tyre do t'i merrte Dia, po kuptohet që Meta pjesën e vet, por dhe nga pjesa që kanë bërë lidhur me uljen e çmimit të energjisë, thuaj që edhe aty janë loj minimumi 10 milion euro. Pra këtu ka qenë ca pazare të mëdha, e kanë quajtur si veza artë, janë zënë vetë fillimisht, pastaj u përplasën hyrë në arbitrazh, mashtruan dhe njëri tjetrin, ja solli tersi atyre që u përfshiva unë dhe ndodhi kjo punë që ndodhi. Pra, dhe themi ti e shimja derrit. Tani... Ose si thoshte dikur një ish miku im, thoshte jam derri komplet. Pra ideja është ti e shimja derrit. Jo, por derrin e kemi çu ku i takon. Jo, derrin e kanë brenda dikush jo, tjetër, po ideja po për te batutës. Po e kanë ditë ata. Atyre ju ka shpëtu që unë kam qenë e kanë ditë fillimisht. Ti ke qenë jashtë loje, po ti je sigurt tani kore, po kalojmë pjesë tjetër. Këta të gjithë po. me radhë, duke filluar... Po kur them je shimja derrit, në sensin ti je ai që i prishë skemën. Ti je ai që i prishë skemën. Ta ke sigurt që kjo familje Berisha, po edhe këta tjerët që janë tani, që janë pak më me bojna me ngjyra, këta ecin me lista të zeza, vlla. Edhe unë e kom pas emrin ke gjitha këto lista. Ju jam dash, për momentin, nuk menoj që këtu pak në këtë vend, po ka në një shumë të mirë se unë për të fush, po pak në për të gjë po jerë, që e kam tregu që e bërë, e kam fitu dhe e njoh merit vetës, është precedent kjo fitore, dhe kam fitu në një formë precedent për 40 e ca vite arbitrazh. Se dua të pyes për këtë se e kam Karamoçin që mezi po pret tiki dhe Grida Duma. A ti bëj vetëm një pyetje Tani qimja derrit është, qimja derrit ku është rastësi.